Mos e nëmvlerëso. Shpjegoja kujt ke mundësi, në familjen tënde, në fisin tënd, shoqërinë tënde, vëllezër dhe motra, mos nguro dhe mos shiko asnjë që tri pa agjëruar, se i ka humbur një mirësi shumë të madhe. Çfarë do thotë Ramazan? Çfarë qëllimi ka Ramazani në esencialitetin e tij? E Ramazan do të thotë asgjë më shumë dhe asgjë më pak, që i madhi Zot ka krijuar të lartë, ti gjatë 11 muajve ke filluar të bëhesh i vogël, dhe nga i lartë po ulesh, dhe nga i madh po bëhesh i vogël, ai thotë ndal, mjaft më, çau! Dhe bëu përsëri i madh siç kam krijuar. Pra Ramazan do thotë se të kaploj, ty edhe mua që po flas, e mbar njerëzimin, natyrshmëria njerëzore dhe vesi, pasioni keq, e pshet e këshia, filluan dominojnë, na drejton, dhe Zoti i rrejshëm që quhet pasioni keq, po na drejton jetën, kur Kurani na thot jetën e drejton i madhi Zoti i gjithdijshëm dhe i gjithmëshirshëm. Po ne filluam ta harrojmë dhe u dham mbas pasionit, mbas veseve, filluam devijojmë. Na thoshte Zoti bëje këtë, ne bëjmë atë që na thot pasioni. I madhi Zot thoshte dije, ne dojshim ignorancën. I madhi Zot thoshte dritën, ne donim errësirën në fakt. I madhi Zot na thoshte Kur'anin, ne kalonim rrjetet sociale. I madhi Zot na thoshte lartësimin, ne kërkonim vogëlsinë. I madhi Zot na thoshte që unë ju dua shumë, ne thëshim leje se na don dikush tjetër përveç teje, dhe kjo filloi të na hutoj. Ai tha mjaft ma, se unë ju bi Ramazanin, ju drejtoj juve totalisht. Kjo do thot futesh në Ramazan dhe një njeri, burr apo grua, mashkull apo femër, i madh apo i vogël, thot mirë se po vjen në Ramazan, na drejtosh rrugët e madhit Zot se po humbim kohë. Sepse Kurani na mëson tjetër dhe ne po jetojmë 11 muaj para Ramazanit në formë tjetër. Çfarë ka Ramazani esencialitet? Për Zotin, a di çfarë do të thotë? Ti 11 muaj e ke qujt veten dobët duke qenë i fortë. E ke qujt veten imposhtur kur ke pas mundësi të jesh fitimtar. Ke mendu se kapacitetet e tuaja dhe resurset e tuaja janë të kufizuar, ti ke ato të fuqishme. I madhi Zot e ka ditë të ka thonë, a erdhi koha në Ramazan, në Begat, që ka zbrit Kurani, famlar, do të tregoj si ta agjërosh, do të vendos rregullat për një qëllim të madh. Të kuptosh që ti si je i dobët, po je i fortë. Të kuptosh që brenda qenies tënde ka resurse dhe fuqi të pafundme. Dhe ti, veseve, gjatë agjërimit i thunë ndal, ai që pin duhan, nuk e pin në atë kohë. Të rinë që shkojnë nga femrat, nuk shkojnë në atë kohë. Ato që merren me vese dhe me pasione, kush e ndan mendjen ta agjëroj, nuk i bën ato, po 11 muaj ka menduar se nuk i lën dot kurrë. Kurse në të vërtetë në Ramazan i lën, diles lën vese, lën gjërat haram, lën gjërat e këqija, lën vese, i lën ato që e dëmtojnë, nuk mjafton. I madhi Zot thot ke fuqi më shumë, do largohesh nga ushqimi, do largohesh nga pija, do largohesh deri në akşam nga bashkëshortja. Dhe ti e lën ushqimin, dhe ti e lën pijen, dhe ti e lën largohesh nga bashkëshortja deri në akşam. Mrekulli mbas mrekullie, fuqi mbas fuqie, potencë mbas potencë, resurse mbas resurse, që ti 11 muaj nuk i ke menduar. Ti e ke pa veten shumë të dobët. Në Ramazan ti bëhesh i fortë, ti bëhesh në të vërtetë krijesa e duhur e Zotit.